Andrea ditën e sotme ka komentuar faktin që Thea ka prekur Luizin në bark dhe për faktin e vetëm se mbasi ai do të ketë patur dhimbje barku, kjo nuk e ka justifikuar faktin që Thea mundohej të prek atë. Dhe pse ajo nuk do t'i flasin, nuk do të ketë marrëdhënie, nuk do të ketë kontakt me të dhe asgjë tjetër, prap kujdeset dhe mundohet të shqetësohet për shëndetin e tij. Pse vallë? Sepse Thea Trifoni është përfolur në fillim të Big Brother VIP Albania se ajo ka një pëlqim të lartë për Luizin, por ai meqense është i afeksionuar pas Kiarës ka bërë që Thea të ndihet e mënjanuar dhe këtë gjë nuk e ka shprehur dhe është distancuar me gjërat e tjera.